të ditës së shtunë. Në Shqipëri në këto raste bëhen dhe të tretat, kështu që sot janë të tretat, edhe do të keni parasysh që do të ketë edhe një nuk e di për çfarë arsye duhet protestuar te kuvendi Shqipërisë, apo me që revolucioni ja doli ditë e shtunë dhe rëzoi regjimin, tani pas suksesit të shtunës do rëzojmë edhe Reichstagun. Zoti Balla, Partia Demokratike ka kërkuar vazhdimisht interpelancë dhe mocion me debat për çështjen me Konigull. Ju në deklaratën e mëparshme treguat një lloj gatishmërie për të pranuar një mocion me debat, por nuk dhatë një datë dhe nëse do të ishte i pranishëm kryeministri Rama, kur do të zhvillohet ky mocion me debat dhe a do të jetë kryeministri Rama? Si që ju informova, në përfundim të mbledhjes konferences kryetarëve ditën e martë, pra javën e kaluar, kemi miratuar zhvillimin e mocionit me debat brenda 30 ditëve nga dita e depozitimit. Që të zhvillohet mocioni me debat, më duhet që bashkë me kryetarët e grupeve Ali Bej, Doda dhe Mediu, të ulemi për të përcaktuar modalitetet, sikur se përcakton rregulloria e kuvendit. Unë kam propozuar 12 orë, fillon në 10 mëngjesit e mbaron në 10 darkës debati.